Nuk është O, o vlla, nuk Po kena vlla, dalë mu pse nga jam sha TikTok. unë çto katër ditë, pse më Shkoj keni të sha? bëj video me Michigan, unë nuk jam Michigan o pidha. Unë Por- derdha në New York. Edhe të vi prapë sot, më thaje mua e New York, unë i shkoj prapë sot. Unë Alex, ti je sharë se të erdhi radha, se kupton? Po jo më se unë bëj gjëra tjera se s'duhet me bë. Po i ban rob të shtëpisë gjëra tjera si s'duhet me bë i ban. Po, Por po rob, i ban. Po ti, tu mos i hapsh ato muhabete, po i ban rob të shtëpisë. jo me s'ka këshit muhabet, s'kena asnjë lloj muhabeti, o Petrit. Çfarë muhabete Po, shumë? Me mua. Ke po i asnjë ban, muhabet, o Eri Petrit. nonën, më u vra o Petrit Logu një nga me hik kështu. Po Ti kështu. Sa A Rëp kupton? po. O Petrit. Logu. Mirë Angjo, që ta. jam t'i dhënë mesazh shti, o Petrit, se nuk A, Je, okej. A, Rëp okej. e mo- Angjove. Rëp e motrën si ban Mos Petrit hap- Logu kush me mua Petrit Mos Logu. hap Jo, tema. nuk thon- Sa të thon kush jam me ty o vlla, o Ja Mojsi. Petrit Logu, me nënë e motrën nuk i ban Po kush. kam tjera gjëra me këta. O vlla, ti kam tjera Mojsi, gjëra çka me ke këta. o Mojsi Nuk me bën mua? Petrit Logu. Çka ke me mua Mojsi? O shok. Me O ty shok. o vllai më ka Çka thënë ke? Semi i Dubait. Me një Aleksin tjetër, kam tjera gjëra, Nuk e unë, vlla, baj kam unë, nuk i ke ti. Kaq. Aleksi ti kam O bërë Mojsi, pis o vlla. Okej. gjo shokun. Nëse të del që të kam bën një intrig, Okej, pik. janë 8200 veta, Jem në rregull. arme sha, si të doje trapi se s'ma ma krahun as baba jam. Po nuk shaj unë, a di pse Po shaj? s'ma ma as baba jam Po jam krahun. larg Alex Visha. Ora, Se kam ka qenë këtu familje. nuk i shaj unë Alex. Do që këtu ore, je gabim. Mu nuk më ma familja jeme me shakan. Si? Po kam të partë kundërshtar të familjen teme, si më shesin Po edhe unë kam Në skërdhin. kundërshtar, sa fole me vllajën tem telefon, ai më tha Po, mua, po, kam kaj fol, se kam thash me po Alex. kam fol me to A, kupton. mirë. Po edhe unë kam kundërshtar vllajën Ndjesi tem. një herë. Po edhe unë kam vllajën tem kundërshtar, se s'do me pa Angjo. mua vllajt unë shaj në internet. Po edhe kam vllajën katër ditë që më keni ofendu pa ju bo gjo. Okej, okej. Okej, kërkojmë falje apo. Jo, jo, pa e ka Po, Petrit, falje ti se me s'e di kam se e pasur kthen- në mos e pas isha. E kthen me shaka o Petrit, po unë s'jam të bo gjo. Jo Petrit Logu, as se kam Rob të shënë. shtëpisë ti ke ti, edhe ti ban gabime më burri dhat. Edhe ti Po, ban gabime. po, Rob të mua, normal që nuk po. ardh ky, nuk ardh, jo, nuk ardh, unë e kam kërku, nuk ardh, nuk ardh. Gjithë gabojnë në Petrit, ka njerëz që bëjnë gabime. Po masit gaboni ju, gaboj unë. Nga rob të shtëpisë, unë unë ti Nuk profesor. e kam me ty o Një Mojsi, e sekondë, kam me profesor. këtë zotnin, se Nale ka pak ka tjele. me llafe fort. Unë ty profesori, nale pak. Edhe ti më ke sha dhe unë kam sha. Më ke kërku falje në privat, kam kërku falje në privat. Një sekond. Për babën tënë e nanën tënë kërkoj ndjesë. Bravo, bravo. Ty profesor. E kam Bravo. thënë edhe në live vetëm me ty s'kam desh mu zanë. Ti më ke kërku edhe ti falje në privat bashkë me babalin, i di shumë mirë kam kërku A edhe. djalë i mirë profesori rob të Edhe, shtëpisë. ma unë po ta kërkoj edhe në publik. Të kërkoj ndjesë babës në nënë stane, se je rrot, ti jam rrot, unë s'kan faj ata shumë. As fëmijët, as tu. O o Mojsi Dota. Po isha marrë rrot, unë se ngjova këta piçka të. Mo jetum, ej, jetum habit, jetum habit. Se Isha marrë rrot unë o profesor, Ej, se fute ngjova pak, këta fute- piçka të profesor. O vlla, fute pak, fute pak Mirushin o vlla se rob të shtëpisë, Me nënë e ndoshta nuk motër ka asnjë vetëm lloj ku faj. fol. Me nënë e motër vetëm ku fol, po si pres. Ore, ndoshta s'ka asnjë lloj faj djali huj, futem live o vlla. Nuk i pres mbjes çuna ato në Petrit. Nuk jam. Po e di o vlla, po futen live o vlla djalin. Po e po me bo si miram qafë burrit tuj, ku e ka, a ke prova për ta unë vlla? Me nënë e motër, o si pres mbjes çuna ato, nuk jam budall çunat në New York, e din krejt si historinë, e din krejt. Ore, O vlla, ndoshta s'ka pit, ndoshta Mirush Po nuk e s'ka nënë e pit. motër nuk Ore, i me ka pres ke mbjes fol apo tjerë, se Petrit ne Logu. unë, unë pas më boj intrigën. Ai ka Rob boj të shtëpisë intrigën, o Petrit Logu, po atëherë pra. ore, po ti ti, a më prune, a e s'ka thirrë qenë Mirushin profesor. kështu? Jo, jo, nuk futet më ashtu ai. Po Ai vlla, futet- pa e thirrë Mirushin më Ore, shtu. e thira Po me s'du mi fol, majt ai krah, fol. se mrapa Ore, e vazhdoni thira thoni me aty fol majt si krah. njeri, nuk e thira me Po unë fol du si ta fol. di, unë du semin, Po e ti e unë du di, Mirushin ai po, kështu, Ai po, po të se vije ta Semi. di se qa intrige pas kem bo unë. Jo, të vije Semi, vije Semi, futu Semi. Po thirrë pra Mirushin edhe semin. Lene, e, o Viktor, lene Semin o burr, lene Semin. Ore, Lene fute edhe Semin. Mirushin e valla. Po s'ka shanse Ore, të të fute gjuhë ti portë thuaj aty. fjalët e veta, mbase i Edhe ka i çuar herë, mesazhe edhe- të A shuaj. ka nai tjetër që kam bo intrigë Po të ku diku profesor, tjetër. edhe i herë. Ai ka thirrë ca çuna në telefon në New York me më pre mbjes mu. Ata s'më kanë pre mbjes mu. Janë kthy Mirushit tani. Unë nuk i pres mbjes ata se s'jam kurv. Nuk jam kurv o profesor. Kash. Ai po ka byll shkoi në New York. Mirushi. Shkoje. Bisha byll dali me video. E i në rregull. Ore, o Mojsi, I në rregull, i në Ore, rregull, Mojsi. o profesor. Jo, gjoj Ose sekond. Ngapin mu, ngapin O mu. Mojsi, më dëgjoj sekond. Ai ka çuar mesazhe me ty dhe ka përmendur emrin tim, video të mia ti ka nisur ty. Tani. Se ça ke ti me Mirushin, e ka shty Mirushin, dakord. Edhe i gjo, jo ja po i marr ato video dhe për çfarë çon mesazhe Edhe i gjo, edhe i gjo. Mirush Burga ja ka dhënë adresën Aronit Michigan. Aroni ja u ka dhënë çunave këtu. O plak, a di kjo unë? Kash. Kash o Petrit Logu. Pastaj shif në fund o Petrit Logu ti. Shif në fund. Po pse nuk sqarosh me, okej, pse nuk na bje Mirushin këtu që të viti sqarojë gjë? Po s'ka me sqaru unë ata, nëse ka ndonjë burrë shtëpie, ai më takon. Burrë shtëpie, me gra nuk merrem, as i kam sha nanën në internet, as motrën, as gruan. Nuk jena me gra atë burrë, ja fut kot. Kash o Petrit. Burrë shtëpie o Petrit Logu, edhe kash. Kash. Ai e lun, ai e lun lojën 400 anë o Petrit Logu e lun edhe i herë. Këta ja u ka shkrujt njerëzve, unë një problem që e kam pas o Petrit Logu e kam mbyll me burra. Ika e madhe të vëlla. Më rrit e përmend për herë. Shkrujt pra. Unë nuk i kam shkrujt gjaksit vetë që i kanë shku me automatik i kanë gjujt makinë para shtëpie. Miru. Çka na duan këto gjëra për më. Jo, jo, po ai ka ma ka përmend mua Petrit Logu, a kupton? Ai ka shku t'ju shkrujt njerëzve që e kam mbyllur problemin, po ata janë tregu besnik, nuk kanë prerë besë mu, as El Parubi, as shokët e vet, as do çuna prej Kosove, as i gjë nuk kanë prerë besë, Ky e ka ly lojën dyfisht se si me dal mirë ke Semi me fitu naj lek ke Semi kaq. Unë unë me qenë si ti se kjo jam jeni ta jeni ta shit djalin e huaj kesh unë unë po, menoj po kesh në rregull është burrë unë menoj që duhet ma futë me Unë kam shku ke hoteli Alex Visha. A ke prova, a ke prova? Unë kam shku ko prova, ke hoteli me video nuk ka dal. Ke hoteli me video nuk ka dal. Duhet me. Po futem Mirushin të flasi, ta dëgjojmë. Po s'ka shanse të marr, rëpte e modë me atë. Edhe i herë. Vlla, po tani un jam sha katër ditë. Ore, edhe për të bërë. Ha? Katër ditë. Ty profesor kam la ty Petrit Logut kam naj borxh. Jo. Ty Alex Vishat kam naj borxh. Jo, një minutë, një minutë. Po, po, ke borxh për zotin. Edhe mund të fani herë piç. Ore, tani, jam të të pyet edhe herë për herë të fundit, a të kam naj borxh Alex Visha, se nuk jam të u tallë. Po katër ditë or djalë, më ke shat, kam bërë gjë. A thash pra, më fal një herë, o bish. Po pra, shtash ti, jena në rregull. A jena në jo, jo, rregull. Pushka po, s'na punon. Okej, okay, bravo. Po nën pushka, në rregull, jena në rregull. Kaq o bish, ata të tjerë ta zgjedhin. Ta zgjedhin. T'rujt zoti e të lutem mos më shaj se nuk bëj intrigë. Kur ta kapësh një provë, në gjë. Edhe më më ofendu mu, në gjë, në gjë. Ta sqaroj edhe si gjë, kishe thënë përpara në live se të kam sha me nënë, as të kam sha nënë. E ke edhe me rob që aty, si ke me rob e motën vetë gjë se kanë gjithë. Me rë, ora me desh me çati ti e di se çaj. Ka gjithë Alex, unë s'e kam gjutur. Jo më po se me sha o Mojsi, se për zotin shpirt kena edhe ne. Po më sha. S'kena sha mi por, o Mojsi, si me sha. Ore, në rregull, po nuk kam sha. As nënën, as motrën, as gruan, as i gjë. Kaq. Po mos për bën viktimë me popullin atje, se ta kanë po, pre memen, ta kanë pre memen edhe një herë se çka kanë bë, s'di gjë. Unë po ta them me nënë, me babë, me motër, me gru, me kalamaj, kurrë s'kam sha, vetëm ty. Qështu këto sindromat fjalore, asnjë gjë tjetër. Kaq. Rë, se ça thonë njerëzit, mos më po. Se ça del Mirushi, të thanë Mirushi, po më ke sha me familje, të bë viktimen me tre vet, nuk ma mu, ai ma ka bo kretin, ai më vjetën futi, futi, futi bllok ti, futi bllok atjerë, futi bllok ti, futi grus, futi këti, futi ati, futi këti, futi këti, futi bllok njani, futi bllok tjetër, futi bllok tjetër, futi këti, bë këta, bë atë, ka shku ju ka shkrujt edhe çunave, a kupton? Unë nuk e kam ngacmu ndonjëherë, unë nuk e kam ngacmu ndonjëherë, unë s'i kam ngacmu ndonjëherë. Po nuk del New York ai o çuna, nuk del. Profesor, na ballal ti vëlla, ja. Ai nuk del New York o xia, ai ai pshon prek me dakë dera. Një Aty pak e dohon. Një Mojsi, fakte se s'ke se të kam ofendu, të kam prek, të kam bo intrigë. Ty, S'ka zon, s'ka zon. Shta shumë rapa na bën halal, se Okej, pas ti ke mush kush punë tjetër, unë punë teme. ti punë tanë, unë punë teme, në shnat, sa ma mirë që se jena dhe kumar, o Mojsi, e s'ja Okej, vlen. okej, okej. Për zotin, nuk ja vlen. E mbyllën. Rujt Zoti. Edhe ty profesor, ndash me mu live, ndash mos si, s'kam problem ma me ty. Unë e kam lënë punën në TikTok o Mojsi, nuk punoj më. Mirë, e ke lënë, edhe unë e kam lënë me korti. Rëpt, unë s'kam punu kurrë Petri, se i kam gjyt pe, unë këtë gifte që i fitosh ashtu ja gjusha mirë është burrë.